Të bëhesh nën është një përvojë thellësisht e mrekullueshme, plot dashuri dhe gëzim të papërshkrueshëm, por njëkohësisht është edhe një udhëtim i mbushur me sfida të reja dhe të papritura. Kjo periudhë transformuese sjell me vete ndryshime të mëdha fizike dhe emocionale, duke kërkuar një forcë dhe durim të jashtëzakonshëm. Është krejtësisht normale të ndihesh e lodhur pa mas, e pasigurt për aftësitë tuaja si nën, apo edhe e mbingarkuar nga përgjegjësitë e reja. Këto ndjenja janë pjesë e zakonshme e tranzicionit drejt ëmbësisë dhe nuk duhet t'ju bëjnë të ndiheni fajtore apo të vetmuara. Shumë nëna përjetojnë të njëjtat emocione. Kujdesi për shëndetin tuaj mendor është po aq thelbësor dhe i rëndësishëm sa kujdesi i vazhdueshëm dhe i përkushtuar për bebin tuaj. Një nënë e shëndetshme mendërisht është më e aftë të ofrojë kujdesin më të mirë dhe të krijojë një ambient të dashur dhe të sigurt për fëmijën e saj. Mos e neglizhoni veten. Mos hezitoni të flisni hapur dhe sinqerisht me partnerin tuaj, me anëtarët e familjes apo me miqtë e ngushtë. Ndarja e ndjenjave dhe përvojave tuaja mund të lehtësojë barrën dhe t'ju ofrojë mbështetjen emocionale që ju nevojitet. Krijimi i një rrjeti mbështetës është jetik në këtë fazë të jetës. Nëse ndjeni që emocionet janë shumë të forta, të vazhdueshme dhe të vështira për t'u përballuar vetëm, kërkoni ndihmë profesionale pa hezitim. Një terapist apo këshilltar mund t'ju ofrojë strategji dhe mbështetje të specializuar për të menaxhuar këto ndjenja dhe për të gjetur rrugën drejt mirëqenies. Kjo është një shenjë force, jo dobësie. Mos harroni kur këtë të vërtet të rëndësishme. Një nënë e shëndetshme, si fizikisht ashtu edhe mendërisht, është dhurata më e madhe dhe më e çmuar që mund t'i bëni një bebe të lumtur dhe të shëndetshme. Kujdesi për veten është kujdes për fëmijën tuaj.